Edukimi me djalkot 8 vjeç është iniciuar si ide të jetë lëndë obligative në shkolla, kjo për faktin që të rinë të mësojnë se si të komunikojnë në media, në rrjetet sociale dhe si të mbrohen prej tyre, por që ka mbetur ende në kornizë të debatit. Profesori gazetarisë në Universitetin e Prishtinës Milazim Krasniqi thotë se lënda edukimit medial duhet sa më parë të përfshihet në arsimin para universitar në vendin tonë. Ai thotë se prej kohës kur është iniciuar kjo kërkesë, problematika në këtë fushë është komplikuar edhe më shumë, sepse ka pasur raste të rritjes së dhunës në shkolla si pasojë e komunikimit violent që zhvillohet në rrjetet sociale. Vonesat janë shumë të mëdha. Kjo ngadalësia me cilën ne bëhen reformat vetëm në arsim është me hapin e breshkës, qysh tash mund të themi se jemi shumë të vënuar, për shkak se fëmijët e ne mësojnë për partën e Afrikës, mësojnë për lumet e Amerikës Latine, ndërsa nuk mësojnë për problemet reale me cilat ballafaqohen për ditë në rrjetet sociale, në mjetet e komunikimit masiv, dhe nuk kanë asnjë lloj udhëzimi të mekanizmave mbrojtës për të mbrojtur prej kësaj, prej këtij lloji komunikimi dhe prej dhunës që bëran prej këtij lloji komunikimi. Edhe Rahman Paçarizi, gjithashtu profesori gazetarisë, thotë se ideja për lëndën e edukimit medial duhet mbështetur sepse kjo ide mbështetet në bazë ulëmtimeve të bëra nga studentët dhe profesorët e këtij departamenti dhe rrethanat e krijuara nga zhvillimi i teknologjisë. Departamenti gazetarisë në Universitetin e Prishtinës, i cili përgatit studentët jo vetëm thjesht për zanatin e gazetarit, por përgatit edhe për marrëdhëniet me publikun, i përgatit edhe për aspekte të tjera, të cilat do të mund të ambulonin shumë mirë një lëndë të edukimit medial, e cila mendoj që patjetër duhet të futet, të bëhet pjesë e kurrikulës së shkollave të mesme dhe të futet si lëndë. Ndërsa veton Ali Hajdari, zyrtar në divizionin e arsimit dhe aftësimit për të rritur në Ministrinë e Arsimit, thotë se në bazë të kurrikulave të reja, gjuha dhe komunikimi do të jenë të përfshira në kuadër të teknologjisë, informacionit dhe komunikimit, por jo si lëndë veçantë. Mediale është pjesë e komunikimit. Kjo ka fillu me pilot projektit, me që në disa shkolla, pas taj ka shku duke ushtu numri, dhe nga shtatori pritet në gjithë arsimin para universitar dhe të filloj implementimin kurikula. Me gjithat njohës të kulturës, mediale pohojnë se me zhvillimin e madhë të medjave të reja, e sidomos atyre online, kjo lënd është e domozdoshme.